Fakti që ne kërkojmë gjithmonë cilësi e ndihmon shumë në industri, sepse është një kërkesë gjithmonë plus. Ndryshe do ishte nëse ne nuk do kërkonim, do jepshim gjithmonë një standard shumë të ulët, sepse edhe një tjetër jep një standard të ulët, e gjitha këto me radhë. Kjo do ndikonte jashtëzakonisht shumë në mirëqenien e pacientit. Fakti që ne kërkojmë gjithmonë maksimumin, na bën rreth parë me ndërgjegje të pastër, i themi unë atij pacienti kam dhënë maksimumin që kemi mundësi, ose ka mundësi industria, por kërkojmë akoma më shumë që ai tjetër që do vi, ndoshta i japim akoma më mirë se sa kjo. Kemi ndiku dhe ndihmu në gjithë rrugtimin ose le të themi konceptin se si duhet të jetë laboratori, në mirëqenien e punëtorëve që ne kemi, duke bërë çtu ndjel pushim, gjë që ka qenë komplet abstrakte, nëse ne do flasim para 15 vitesh ishte komplet abstrakte, sepse do thoya çfarë laboranti punon në çtu në diel, ikën pacienti, vjen pacienti, e do të thënë me të këtë ne konsiderohej si një punë miniere, që ti do të hyje aty, do hyje me natë, do dilsh me natë. Kjo ka qenë koncepti, ndërkohë që unë me kalimin e kohës kam qenë gjithmonë të bëj diçka si do ndjesha unë, nëse unë nuk do isha le të themi sipërmarrës, por do isha një punëtor. Edhe kam dashur gjithmonë maksimumin te kjo pjesë. Kam pas plot kontradikta, jo po çfarë bën ti kështu, do na ikin to, do na bëjnë to, e gjitha këto me radhë. Po ndërkohë që kjo ka tregu që ka qenë fituese për mua. Në rreth parë ka qenë fituese me marrëdhënie me njerëzit, ku më kanë falendëruar për këtë gjë, edhe unë i shoh në fytyrat e tyre që janë të lumtur kur vinë punojnë këtu te ne. Që balanca jetë punë rrit produktivitetin. Sigurisht. Unë e them gjithmonë që mu nuk më duhet një person që të rri deri në orën 8 darkës apo 10 darkës, do thotë që ai punën e vet që ka pas për të bërë të ditë, ose e ka neglizhu, ose nuk di ta bëj. Sepse një punë që caktohet marrohet shumë bukur brenda orarit punës.